Filo, filo, filozofa. Titanic, sikur Titanic, Si Shë ka pas emrin? Titanic. Tararara. Shë ka pas emrin këngëtarja? Këngëtarja, ajo shoqe e Armend Rexhepagiqit. Po, shë ka pas emrin? Ja nuk e di. Aida. Aida, po valla. Që ka pas bi emrin? Të kajt janë? Hajde, hajde tash. Kesh ti përmendo katune, po tani vrejna i kajt jam. Ky? Ka palli se ka palli, po. Ne. Që është të ki pas shefti? Ku je Titi Boy? Në që be? Ku je Oktoberfest Titi Boy? Ku je, sa kesh të thonë, ku je në gallnim këfillqi? Pse këfillq? Se që thash, kam shku në Oktoberfest, jam kon, jena kon një 10 veta, veç njoni s'ka pi. E ati ja lash emrin Këfillq. E di ti edhe si edhe Ja, si man. mi thon Killq, Është është mirë, Këfillq. është mirë me pas një qëtë njeri me vajtë. Po. Mirë me pas. Se që ata e kontrollojnë Veç gjendjen. shaj s'kam qef kur më konun. Jo, jo, unë s'thash më konën vetë, ama Ha, është mirë me mirë me pas, pas, me pas një me vete që është që e kontrollon gjendjen, se çfarë tani edhe kërkon falje për gjestet e juve, edhe din çka më bëhet nëse Jo jeni pe çatë s'do të me kërku falje. Ti po zhanrave. Po, Lesh. Po, Dy veta kanë dek. po. Bile kum po atë farë, që i thojnë? Kush Arki- ka pi që atë 10 vetë vetë tu? Po, dy vetë për shok, dy shok me kanë dek që të kanë ra. Jo për kështu njerëz të random, të randomt. Kanë ndek që aty në Oktoberfest? Po. Më do këtë kohë edhe shifra ol bile. Po, vallai me çfarë sene kum pa unë, pa kanë dek për një po. Po, jo, që në sa më. Që aty arkivoli man, kështu aty me metali shkon katër qesheli. Që aty vrrr. Edhe aty trami një farë, trami një farë kësi shakte, edhe një njëra rrot, kakao, ti këcej krytet, di valla, valla. I tira dora, plap. A thu a u ngria hala jo? A hala livrit kështu, çfarë thu? Qysh u ngri? A di që thon gjenazja ngrihet, s'livrit më. Ja, livri qysh jo. Jo, ka një a e konja në tabut të hoxha, Jo. kur ti lajnë. A di qysh thejnë kohë? Ti e kona? Kom ni. e kon. Që të avër, a mos e kom bash. Një me ta do na me hap pak me një temë pak serioze. E kum ka marrë vesh javën e kalume, që më ka deku histori. Më zotin gjenet, man. Foto mërzita. Për një me. Po një me po. Se shumë e kum dashtë. Shkollës mes me, a? Po. Fort e kum dashtë. Si njeri e kum respektue. Na ka dashtën, e kena dashtën. A ke thi në herë me pi kafe? Nëse një herë e kum zatet, e kum ftua, mos ka pas kohë. Ma mos- se i ke kry shkollën e mesme? Po, mas jam kry shkollën e mesme. Kena pas një marrëdhënie të mirë mes veti. Jo seksuale, a? Jo seksuale, po shumë normale. Mu mërzit, u mërzita po dham, edhe po do me thonë veç rest in peace. Se o kon një mësos shumë i mirë. Se jo, nuk u kon pjatë me mësu sa man që kam pritu me orë me majtë mësim se ai ku e vrej mësuesin që priton me orë me majtë mësim, po veç është e bo për shkak porë. Klanizmi pengu çdo sen i vogël. Jo, ma kur ti me jakën edhe qelësat e kjef, ishte ti në stop të përdur. Me të spret më kryu ora. E kështu. Ora. Me hecën. Nejse, veç që ta thash. Çat ka pëlqy të hej? Hajt, pse u kon ma ndryshe? Se na ka kuptu se si fëmi. Të kalon me i pe orës. Jo, po s'na ka lo me ik pi orës. S'ta po, ka thirr prindi. E ka, po, s'na ka thirr, se ka thirr prindi për çdo porë, man. Nuk u kone asë që, a din, e ka pas një farë intervali që e ka kuptue pse po bojnë aqase gjeste. Nëse ka pas atë kufujnë në vetë që mëse ka përceni që aton. Amo në qatë interval na ka lo me bo që kena dashtë. Mirë po e ka lypë edhe për neve që kur kon puna me ngue, me ngue. Nëse ka thonë që rëbe, Çka ka thonë ai? për shembull, që dy javë mos më bëni mungesa se janë të na përcjellën. Ose Më qit një mu problem, o djem. qa është, po më qit një problem, bile që të dy javë mos më bëni mungesa, edhe kena nguar. A din, nëse na ka vnu, edhe na ka, nuk na ka thonë me një farë kërcënimi, po a din, qysh, hajde si dos na ka thonë, mm. A din, a bëme mos çto dy javë, bile, a din. Edhe kena ngu, seriozisht e kena ngu. Që është çato dy javë s'kena shkue, nesër nesër vetë kam u ku se u këtë çato dy javë. A kret. E çka ka thonë ai? Ka gjeografi ka thonë. Gjeografi. Po, veç të ndash ta cekë, se që kjo më ka lu pak mbresa që të javën e ka lu më qysh. Po nese, qysh kalove në Oktoberfest? Super, valla. Po nime. Pa sharab, kisha pas nevoj. Bash jum, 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 sh, jum shpërthy. Kishe pas nevojë me pi, a kishe pas nevojë me dal pak? Të dyjat. Edhe m'u rrëzu kisha pas nevojë. Po nime E jo m'u rrëzu, Kallzoj, kallzoj po dur, me kallzoj këcy. dur, kallzoj Ja, dur. bes, s'besoj që duket. Lesh i boj, lesh, honi S'besoj i që boj. duket. Edhe pse ma thaj ke pak se mu do ke veqja që ju më Kesh rrejk. të rrej, Po, jo, po, kesh mu rrejk aty. E, e la mu taku te placi. Jena rrej. Jo, Allah, ma, fort ke. Pa sharap, edhe për që të rrëzu me, kom pështu, Po çto jesi pe? se që shumë konë pija në sene kish mujtë shumë ma keq me ndo, po Çto sa ne jesi noti ti boj. shpëtova. Po, po, edhe bile bile e kom grith edhe, edhe orën e kom grith, e kjo ka mu met kujtim. Sa herë ta shoh them, a, be, skuterat e atë që i thonë trotinetat e nonës, Me rrym. trotinet me rryma, mos i mërzu, man. Jo në fakt, qëre, dy, një herë i mërzu, edhe një herë e kom këcy. Qërë qa ke puna, i grajtëm, këtë me patap me ta thy, man, me klik, sidomos. A ti bëshna, që mu do ke vetja, si ku me shku në do vena, din ata me Harley Davidson që ta, që ta shukatin venin aty kur të vinë Want to aty. be wild. Jo, jo, ama kur të mërin aty në plac, Plac. kur të mërin që shukatën këtë, aty, Po erdhën këta. Qosh pe Po, aty, po, po, pe, pe Harley, aty si, si qimnone. Qa ashtu po do ke kur të shkojnë aty. Ky është një sen, ky është një sen që e bëhet në filma më fort se që është. Çata tipa që gjon, pi çashtu pi Harley, si morsha dokën se ki pimja. A di kështu filma del që ku si motherfucker ato zhdrypi Harley, a Kur çohet normal, njerë do të me më kështu ngrej. kështu në jetën reale, njerë derisa shtëpia që po ti do të më ngrej një. Më ngrej të na unë. Kejti hupa ja far frajerllake. Edhe po, që kishte thonë ma theke se çashtu mu mu do ke vetja që jena tu shku aty tu e, tu e blloku venin aty. Zzz, Piming. Edhe i parku me një ven. Në fakt, ishte dashur me hi me një farë klubi, man. A një farë klubi i leshit ave, po kur s'ja di renin. Se se një venin. Edhe se të renin. Edhe Kur se s'e dhe një shumë venin. venin, po. Mas pari, e lam që aty me hi. Po mi kajt nonës, sunë e parkojshe që trotinet. A dhe se nuk të lenë gjithkon me parku. Jo, jo, jo në do zona ku s'guxon me parku. Po ç'po ta po dha leja është jot, ja. Po, sune, sune, sune nal, Ah. të hec, Minutazhe. minutazha të hec. Mos të raj një 25 minuta, 30 minuta, unë e kom ejt jashtë u sill me lyp një, një, një ven. Mi kajt nonës në Dhe gjysha. lon ndrot Ata hinën, jo. Jo. Lon ndrot somo desh me marrë trotineta në të marrë tek ne. Ju kërkon së në lesha, heq. Edhe, qa bona, e shuka te, e telefonin. E kalla apet, edhe që aty mujta, ku kejt ata tje, ku e lanë, që aty mujta dhon me lonë. Veç, se di pse, Kjo trulla. shumë sen pa lidhe. I hupa 25 minuta që aty Pa tu lidhje. kall. Që rëbe kum gjon mu, aty këtë këtë shkumbe që çapi goje, u familja ata u knaqën këtë në meta me këtë farë trotinetit të Kur mund. e kur e aty. Edhe tani, O, ti ti boj çka ka ndodhur. unë në atë vam zorrin tem, kur bëjke dikush me kapër mas pipit, u ta që gojnë në onën lem rahat. Trotinet. Të ja peshe që nxorr jam. Edhe nejse, e lash më që aty, kur po hi në klub, ata veç kishin pasi. Kur po hi aty shkavët e poshtë, man, nuk e ki ramp, se s'de një 70 vjeqare të unë gjitë shkavët e nalt. Me Tash, tatuja Mos e fytyrë. gabova venin. Çfarë veni, man, kejt njerëz, lara, lara. A din bashkë kështu, këta, këta racat e njerëzve që aty i ki po. Shumë ven pa lidhje ke. Edhe, a ki pi në herë Guinness, man? Po. Shumë sen, ma pa lidhje kur një Ma shumë, a, a është një sen që ma shumë duket fort me këshyrë se me pije. Shumë pa lidhje. Që Shumë i omël Bi është. birë zezë është për ata që se din një farë një farë një farë marke ka dalë e re më duket. Guinnessa? Po, Jo, man. moti është ha? Për me ha? Pire e Irlandës. Kur se kisha pas, po shumë pa lidhje. Edhe hiç s'po ju heka ja shkuma, mi kajt nonës po s'po ju heka ja shkuma. Edhe nejse mo, e, dulën pe atyjet, tash ti mi ndru, mi mor, po, hajde po shkojmë apet e trotinetat. Kur po shkojmë, i kish marrë e kompania që i kena pas na, i kish mbledh këtë me një kombi. Edhe kisha kompania tjetër i kish pru. Tjetër kompania, dhe ngjyrë tjetër, tash u desh aplikacion tjetër me marr. Oh, no. Kur gjoja, shpejt, tap tap. Kur pi hypi man, pe provoj ving edhe thashaj, sa ta halos u bën got, ta kthej policajski. Kur ja kom fut, i kik bap bum, si mot. Kika, puka, pupa, pem. Tash thot pyetja pse? Puka, Bum, puka, pa, pam. E vazhdoj. Ne, se din. Çu- çu këce? We not like that. We not like that. Edhe Ordova. Pse Ordova është pyetja? Sa i qimnone e kish pas koshnicat prap. Ai tjetri pa sikur kejt man, që është edhe bicikla, non djath është për mas, non të majta përpara. Ai qiminone si kish pas kontra. E ona din policajski, ha? Vik me të parën, gik, edhe të mbjen ai farë cevi, man, ai oh. hikri në koc. Kang! Ufa, a di që atëre që sjell shumë kështu, kërë që ke, i qeshe nonën vetë, ose trotinet komve. Ishte me postila. Mu, mu fry gunga në nashtë be nonën. O man, që po të ngëllon, që kitë pas ke hekën. Jo, be, kjo më kënaq. Jo, dhe shumë, kjo kon... Veç heka ti kallzove. Jo, kjo kon, veç barazimi i, i të mira. Ah, okay. A din që me pas një marrë balancë. E ki atë farë menimi që kur kënaqesh shumë dush me hongër me dikon. Po, jo, kur kënaqesh shumë i mshej vetës grusht, edhe veç mu balancu pak, mos po më sa e pa parapame. Edhe nëse pe aty të vazhdu më çashtu u rrëzova, i morëm ata trit. Kur dikun edhe telefoni me pa bateri, që problemi është që, që i hec minutazha nëse se nali. Po ai seni u nal, hala ma përpara. Edhe meta pa to, edhe ty hypi një shokit për mas. Edhe shumë ish keq me hyp man dikujna për mas në trotinet. Uh -huh. Se ti s'po kisha as ku me majt, as e man në qaf. Mbele, man. Po, jo be mbel, jo pe, pe po mora në këthis, man, a din pi, si kur di si kishtat në këthis aty. Edhe ja hap këthis. Për me kuqit, ja ngrej këthizën. Ai ke marrë të tani më dush më erë gishta. Jo bash ja shti këthizën de gishtin këthiz deri ti bjen të fikt man. A di që sa ma fell tash mund me çel apet këthizën. Seriozisht. Mos e provoni dhe shpia, ama me shti... Për ata që se ka provu, provoni, ama mo në dikun. Se po më për këthiza, los këna fol. Uha. Edhe u desh mu ju kap aty për mas. Ta ti, sa herë që më hup ke mu balanci, unë ato me shpinë të e marrë me veti. E që ashtu, lesh i ke. Edhe të vjen ma një stup, kësi e, e, shajës të komunikacionit, një si alumin. Kuj? Po, jo alumin, mu kona shkali, thot alumin, o kjo. Po. Nuk e një, çka është. Fore pa lidhje. Mm. Edhe unë e pesho, që jena të i shku që asajna. Ky shok jem me të vetën aty që, po bese, E mrrin, edhe pse unë ja hupsha balancin nalt, ama ju me qëllim, po instinkt dhe man, atë... të drejto ti, kështu drejto Po, po të du menu në qaj s'po din, pja drejto jone. Në sekundën e fundit, man, unë e kum pa që, që atë s'ka më pështim. Ky nashta pështon, po ky shumë ma shpejt lakohet, dhe sa të vjen ajo, që me thonë, ai reagimi jem, 2 sekondë, 1 sekondë, i po? gravitacionit ku pe di ja qita lapsi me fizikën aty, e disha që, që të shkova për lesh. ato, ato iksa oksa të më doli në për kryk, të edhe roja katrore, kende i venova në ato. Edhe e poshtë që zgjidhja është veç me këcy, për mos me mësu shtylle. Veç pak, dush me me cek, që, që ti kur tutesh, Po. mos mos më zhak që që të kesh të dalë. Okej, okay, po. Unë e kam një problem. Kjo kon dëshmitar. E, e kam një problem që kur ta shoh që s'ka zgjidhje, e, e vetmja zgjidhje për mu pej tute, e vetmja zgjidhje është kërcimi. U kon puna një herë me hyp. Ti kenguruja. me hyp në tavan të një shokit, Më ka thirrë ky, hajde tha, hypëm në tavan të atij. Më o gjakin. Po, se kjo thojke, jo, unë e tutna, unë e heq. Unë e fillim u thonë tutna. Unë i thojsha, nuk tutna, unë e ju hypi. Kjo ashtu. Po, nuk o kon plani mu çu njeri në 8 sabah, pa kafe, pa cigare, pa ujë, pa kurgjo drejt e në qeremida. Ti ti bojnë ty të veta, mund të thonë po. gjumit, po dhe, në, në kushte normale. Po, po, ato ke kushte normale. Ja, 8 sabah, pa kurgjo, pa pi, Unë alon... Që që kam po këtë këtë një Në të futbolit të flejt. Hiq, peja dytë. Hajde tha se erdha i njeri. Ti vesh dush pak me një musa i e qanë atë farasenin për oxhak. Ua, ku my be qysh, me ato shkallë tap tap tap, ku my për një qeremide. Po tani e vrejsha që qeremidet të rëshitshme s'ma me menja me shumë ma larg, ma nalt. Po problem, ai hypi averi, ai ai si shimpanz. Si në asfalt e çka. E moj ka të far betonin 50 kg e kap ke pa probleme që në çaty meta. Po tash problemi, as mu kthy, s'ma mërë ke menja mu kthy, shkove që ashtu, ai më thonë, hek mi shkove se po këcej, këta lujshin ketë, ai i lujt, po në qysh më në me këcy. Ja, ja, veç po këcej. Po tani apet. I thërëm zjarë fiksat me farë balonin. si macë të më zhdry pe liqi. Edhe e njëjta më ndodhe që ashtu që kur ja qita lapsin që pim mshojna që ti hekrit me trotinet. Kum këcy. Edhe nuk shkojmë me manata ku me ditë sa shpejt. 20 në orë shkojnë, a? Ja, po më doket. Dhe jo. nuk, nuk u mujtë, shp, së kum këshy shpesh, atë s'ta qitë këtë taometrin. Ama mas ma shumë di që e kum po, kun 12, 12 km në orë. Ah, okay, Nashta ka shku edhe ma shpejt që s'e kum po, ama numri ma i madh 12 u kon. 20 në orë shkojnë, Edhe të kun këcy pe asaj, Që mos, ai shoki i iki stubin të majt, ai të menu që në po rri për mas, unë të kum këcy në djath, edhe të kum rabe në asfalt të ftoft. Se, Kë pas kur është i asfalt. nxehtë, apet, ha, po asfalt i ftoft. Ai këto është nxehtë dhe zbutet pak ai. Po dhe, bjen pak si si në shpuz, asfalt. Ora 3 e natës, man, asfalti i ftoft, akull, guri. Edhe të bijën me kom, qështu ta nxo komën. Po kur e vrejta, ja qita pet lapsin, prrrr, pa shkaj, shkaj koma, e të kum kcy edhe një herë. Që mos me ra pesha në kom, po del ku del. A i ki pa man qato sene ku ndodhin, a i ki pa be man sa shpejt ndodhin që hiç mos s'nja Se percepton kush s'e percepton mo qysh pse çka ka ndodhur. Edhe kum kcy edhe rash një me dorë, me krah, e komën qëtu, edhe orën e kum ngrith. Edhe tash ti problemi, na të fundit i na kon. Ata tjerë kitë përpara. Ata vonë e kanë marrë vesh që nuk Ka jena pas kejt. aksident. Po. Ky shoki me mu, qaq mucki kum ra, man, që ati i ziglojke me kesh, po se di ke a është veni me kesh, se di ke apo qona sakata qysh po jet puna. Ama pse s'u kesh ke, man? Unë e shtit aty tu kesh, ai tash ti menoj ke që Po po koj. keshi apo kaj, apo kum lujt kejt. O dikur o kesh një gjë, thash, kesh një se mirë, o pështova. Edhe Qështu, kur të kruhet bëfa, Çto sa një jesin ti ti. Kështu se në jesi. Veç qato po ta theshim, man. S'është, s'u konë hera e parë që i kum gra, ama me kolektiv, man, me një vend pa njofshëm. Vër, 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 vër. Kejt po ta thejke. Edhe njoni ai pari që e majke GPS-ën, ai navigatori, na ka shti, man, 2 orë në për mal. Kejt terr. Kejt terr. Veç e prit që kur na del e farë gagumja në farë. Ku po dëni be? Edhe ato dritat e trotinetit kit për toke be non. Nuk më ishe me pas 2 metra larg, veç për toke. Po të kallzoj që aty kejt be renjin a dhia, ma asnjë s'u me kishte po tutë, të ke he he, a mi po, a dy me kejt bashkë rëshëm. U knaqem. Asnjë ma përpara, asnjë ma përmas. U knaqem. Jena dhi, valla, kejt. Edhe mi qinorë së ndeshë be i malit. Shumë u guxhavëm që të. Garantin i sill në radhë. Jena si zisa herë, vallaj. Veç u, kejt, ma ka thy. E kishe po apet, a? Është E kisha rrëzuar bo. njëra veç kështu përgjithësi. Ja, më rëzu, kështu, vullnetarisht jo, po. O, nëse është Nëse jet me çekaç, po, si që është si balancim, hi s'është problem. Krejt në rregull. Ama ja ka nis ditave që ja ka nis man kejt prap për smiri. A jo për smiri, po u qu me man pa plan, kena pas më taku me klikën tjetër. U qu pa plan, na kishe po takohem veç me pina i kafe, e ku be dione tani ma vonë mu bu gati për me dalë, se s'po dalim na në 12 me met atje deri në natën, s'kish ke logjikë. Edhe logjika që ashtu ra, që u takum që për mos më kthy mo. Pa buk, pa kurgjo, ka një kafe si mi nxe kena pi, që aty man kena hi direkt në 12, na në 11 jena qu, në 12, 12 të gjithë jena kon aty, një veç e kena pas, në ora një se cili e kena pas, ka një litër birë, man, ato kriglat, një litër. Ka një litër e kena pas në bark, plus me në na kanë orë dytat. Të më thonë, për një 40 minuta i kena pi 2 litra birë, në tesëll, pa kur far baze, veç tome që kom pasur në bark, edhe që ajo më duket më ka majt pak. Edhe tani qështu, një, dy, a tre, ran, me në rem as litrës dytë, janë se mu shkepe, u bu bash hangover u bu. Ah, që këtë hangoreja ta thej. Ama ma ka thy, po të kallzoj bash Ta çka pas thej. nevojë. Këtë ma ka thy. Ta thej që ta hangovera. Halon, halon veti se më. Ti çka ke bu? Do sa valla, në shtëpi jam konën. Ma se s'm thirre. Hajt, pse po bu, ma se po thirre? Po. A më thirre ti për Amsterdam? Unë hala s'jam kon. Po dhe, po s'm ke thirrë. A më hala s'jam kon. Po s'm ke thirrë. Po ti a ndoshta. Ti a ditë kur kallzove? Ndoshta ta bëj surprise. Ja. Po në me, ha? Ku pyet njëri? Jo, ve. Po po s'po kallzon? Ah, ja tash. S'm shtine hongër mot. Tash e dhive, e dhive, a më thirre ti. Se mua? po rren? Pse? A thash, Çka? mos po ki që e marr në Oktoberfest. Ja s'm tho. Një me, ha? Jo. E njet veç e kum pas. Me thonë se këtë thonë. Me mlu pak mutin me shurr. Jo, ti be, ti ti bëj sen. Po këshyre, kom këshyre shtu. Ki me thyj, man, po të kallzoj. Po po. Ma mos e leni pa i bo që atë thipa me bicikla me të sene. Atje ashtu kështu në Amsterdam, aty në Amsterdam. Në Amsterdam aty s'ki ku hec, kejt ashtu kështu janë komja me bicikël. Po jo, me kerr të sene. Po, e i merr e merrni kanë si bicikla man gjithkund ki këtë be keni me thy. Unë për vetë se kam probleme me bicikël, ama e kanë ata tjetër se ti. Pse? Bicikël be man. Nuk e di be man. Ai hyp ti. Me një asti që janë me ka dy tri shale, edhe kështu. Si trenxhe. Edhe ata për pas veç i japin. Hajde mos me. Po mos e, mos e, s'ke kanë më shku, e, po të qysh. Ta thena, kur s'kom hypë të si bicikla. Ja, be s'ta thena, ik, se njoni jep pak zor, njoni ma shumë, gjithë pa ngull, një dy veç atë se lojnë. Nëse janë dy ngulit njoni, nëse janë tre ngulit dy. Ja, ja, keni me thy kejt. E, naj, naj, naj muhabet a naj, a qysh je a? Mirë, be të të boj, mirë. Po ne me? Mirë, po boj. Si ki kaluar? Po, bukur, bukur ka qenë. Po, a? Po. Bukur ka qenë, mirë, nuk ka keq. I kam shkruar të ta tema që mos më harroj, se po harroj. Mas pari para se me ja nis ti. Hajde, sa hajde vazhdoj, vazhdoj. Jo, vazhdo, vazhdo, vazhdo. Jo, vazhdo. Jo, jo, vazhdo. Kesh lexu, hajde. Jo, jo, hajde, hajde. A vish kesh lexu fal. Hajde, do lexoj, e? Po, kryta, hajde. Po, hajde, të dhënë e kryta, vazhdo. Po, çka ke të thonë? Po, s'kallzoj. Pse? Eh. Eh. Vazhdoj. Okej. Jo, kur gjok kështu, valla. Ka ti najsen. jo ve po është këto që, që u bu që kjo tollovia, për që të tollovia. Tollovi, nuk ka me tollovi, po kite e planifikume, o bro. E, muzikit be që ja kanë asi orat? Qëra, te e din unë s'kam qef me dhonë hiq kësi menime, Ama është kogja fort tu më pengu që kjo. Për të ta, pi jap edhe një Qa po të pengon që ti më shumë? Mas shumë ti po pengon, kjo tash ti pi që do farë story, do farë, do farë tekste, do farë deklarata muziki, që po ma bojnë për inati, sidomos Vetëvendosja, mm -hmm. veç pse po ja maj krahin, veç pse jam me krahin e luftës, mm -hmm. e thashëm tha, mm -hmm. E janë të ma bu, po a thash për inati, po janë të ma bu për inati. Tashti. Qërë ma, edhe, se kom fjalën veç për muzikën, po edhe këtë edhe në shqiptarhonja e kena që tonë. Kur nuk ka shtet, që kur nuk ka, kur s'kena pas që duhet. S'pe di a kena me pas në hebe që janë. Kur s'ka pas shtet, Gjithë atë, a, no, s'ka shtet, s'ki ato, s'ki këto. E kur po ka shtet, po ma bojnë për inati. Po qysh? Qëre, mas pari du të me hi këto. Kë ka qitë, ka postu foto, që po. konë të Richard Mille ka ble 1 milion euro orë. Tashti, është shumë e logjikshme, man, që kur qojnë në aeroport, edhe nuk, tashti se di që kon situata, ama po muj pak me kuptu që ky pe kallzon shumë një anshëm. Se e, lexa, e lexova edhe deklaratën e që bjen, e, e, e doganës. Mm -hmm. Ti dush me deklaru man kur të kalojsh, kur po. të ish në kufi. Po. Dush me deklaru, tash ti të kontrollojnë, s'kontrollojnë, a është në rregull, ç'rregull, ama ti dush me deklaru që ki diçka vlerë, nuk e, a më doke për 10.000 euro që të kenë diçka, nëse po, s'jam gabim. Po. Ose pare cash ose ku po, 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 po. Dush me deklaru. Është shumë proces normal. E nuk e di çka po çuditesh. Kjo po çuditesh. Unë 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 s'pe s'pe kuptoj kjo veç me thonë ej shoqërve që po ka shtet ka e nonën pikëshyrin çto sene. Mos harro çky çky muziki de Frekman ka ka de para do vjetë kam postu sonte jam në Sarand, nesër jam aty, mas nesër jam aty, as kam pagu tatim gati se për kurgjë hiç. Të lutna, a din, pse s'ta përmen kurkush që ta që tash ti, ti jena pak ma, edhe se, se kom be kështu kur gjë për muzikë, sonë ato jaran e kom, ti din ti. Po, po. Ama që kjo pak, pse be me me shti, mos shtini be, edhe përgjithësi jam shumë kundër fytyrave publike, sidomos muziki që edhe është ekstrem i njohur e i suksesshëm, me majt, me majt anë politike man. Pa Allah s'pe di. Gjithë gjithë e thom qëto edhe menoj që mos mos jep menim politik. Ose mos posto be bëje për bëne për veti. A dhe ka një të dash me bind. Ata vetë politikana s'më bi bindi njerëz në mi votu. Nuk e zot të madhe pse mon pse mon anë politike. Mu që kjo më të kallzu drejt pak. Adelina Ismaili ka majtën e s'po mon kë. Po mu s'më pëlqen. Po ama edhe në Amerikë bojnë këtë edhe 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 në Gjermani, në UK e këtë bojnë këtë. Po s'ka be të bëj kjo me artist like man? Po s'ka të bëj ama e po thotë veç menimin e vet që po kam për përkran. Ose edhe na Po ti jet me çto je tu mundu me bind dikon. Me bind çat far influencë që e ki çata njerëz që të përcjellin. Po për çka pe bën ti? A pe bën pe pe ë ç'më thon pe bindjes tonde a? Problem vallahi. A di për çka po tham man problem? Se tash ti për me pi na thellit. Qysh be Qysh be po mund që ta krahun e luftës edhe me bo qështu tërt mërt, po mu paskon për e me qashtu krah i luftës nuk e kishin sakatu shtetin që kanë bo. Jo, jo, jo. E po shumë be kontradiktuese që kjo. Kjo, po më çudi që po vjen ti sa teme më shumë këtu. Po dhe po thashë nëse si kam qef që tu. Bash më çudi ti që po hin bash kaq fillë. Ja pak ma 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 nxej, atë se. Foret killafta po shesin. Kraj luftës ka met me thon kraj luftës. O, kejt halal kat me kat e faleminderit 100 milion herë që kanë bo për luft. Ama shumë dyqysh që ky muni dyqysh peqesin vend për log, veç pse ki luftu, s'ki çka lyp në politik, man. A din janë shumë sene të ndryshme. E unë po menoj që ata që kanë luftu për një me, që ata nuk kanë shtëpi mbi kulm që thoj ga jashkalia. Shumë jo në shumë do që hekin vëllai, që E po- e po që kjo, atë- hekin për këtyre seneve. Amo që da që e piki këtu në pozicionet maja më një konë zakonisht komandantët se sene. Do me thonë veç e kanë vazhdu e pi komandantët ju bota është E ministri. si ga ai ai humoristu që u kon, në E- mal aty, e në dojshi. luftë, janë nisë me do, ama këto unë për marr ato klap e vrojti. Shqiptari shqiptarin pse se ja ka nis halo pa u kry lufta ja ka nis mi do senet. Kush? Amo në këtë epizod pak të qysh, s'pe di për me thonë, okej ti dush me deklaru në dogan, që po thu ti, amo ai me vend banim është në Zvicër. Muziki. Po. Do me thonë, ky ka është si turist në Kosovë. Do me thonë, ky nuk ka nevojë me pagu, si ti tash kur shkon për shembull në Turqi me po Po jo me pagu. Po ama me deklaru më do po Po dush. s'pe di a dush me deklaru, nuk e di vëllai bash saktë. Po ti marr kur vesh në aeroport Gjermanisë, a shkruan aty në gjelbër ose në të kuqët. Ah, okej, Aty mirë. s'do me thonë që dush me pagu, ama dush me deklaru. Me- Ti mi pas 12.000 euro me veti, ata s'ti Ama marrin. tash po del në fund që nuk u kon nevojë me deklaru hiç, se shkon fals. Fals? Fals e shkon ora. Ja, s'u kon fals. Fals e shkon ora. Jo, mos besoj. More po dalin media tash që fals u konën. Edhe ata, aja far filiale që thonë zizë që Richard Mille ka thonë që na nuk kemi njohuri që muzikë ka blitë në orë. Jo veç çfarë thi. Seriozisht e kam tash ti. Unë e kështë kjo të bëj gare ashtu, se Jo, jo. Noizi ka thonë që Po s'është jo, jo, fals e shkon. Po që ata s'ka pas nevojë me deklaru de? A mirë kur që faj s'ka boe. E po, a një dhe s'ku ka konë as gabim këta që pas kanë bo, pra. Po jo, dhe po, a dhe kjo u bu një farë polemike, nashta s'pe di ma den, ka dash me shit bole ma shumë se se ka pas, a po qysh. Ta mina, tash s'po du, po nisna me çto far indeks online, a ko pe di në kanë emrin çto, mo, po del që ora false shkon man. E okej, nashta, s'po jam i sigurt, a e ki edhe ti mirë, ama a di për çka tash ti po marrok pak, se me një postim tjetër e ki shkru që qa ke be diçka po tha se a din pse unë nuk marr sene të shtrejta në Kosovë, se para një 2-3 vjetë më kam vjedh 700.000 euro vlerë në shtëpi në Kosovë. Edhe s'ka pas as shtet, as polici, as kurrgjë që e kanë hetu rastin. Po mi be vlla tash nuk është garancion i policisë që ta gjejnë dikon, a din, dyqysh edhe pak edhe argumentet pak shumë larga Siguroj larga. shtëpinë më shumë. A? Siguroj shtëpinë ose çojmë bankë ose siguroj ti. Apo jo, po tash ti me thon, ti atëherë s'm ka pas zgjidhje policia ose shteti që më kanë hi me vjedh, e ti tash ti po thuk ma bën për inati. Veç atë kundërshtoj diçka, s'pe di, nuk e pasna, okej, okay, ndoshta ki dej tash ja pasna lull, s'pasna ditë kur gjë. Ta me na false shkon man, ora. E çto tani. Përgjithësi jam kundër qësaj. Jam në s'pe di s'ka pas nevojë. Unë shumë Do më thonë Noizi mire pas ka pas që shumë kam respekt për muzikën, shumë kam respekt për çaton që kam rrije pi Kosovës, me çfarë kushte, ku kam rrije, halal i koft. Po, Rrallë ta bën çto. Po. Edhe çadin tash Unë dalloj muzikën edhe dalloj vllavën e vet, apo në qysh, ata janë për mua dy bota të ndryshme. Ky më duket shumë u kona si njëri i përpek që e ka ditën pi fillimi çfarë po don edhe e kam rri atën. Mas shumë të më ka pëlqyer që u pat dopi çatë me on recordsave. Çatë më duket veç ke kopa lidhje me ta. Se ky talent e ka pas në veti. Amo me çto orë nëse tash s'pe di, nëse del që u kon fals, hiç s'ka pas nevojë me boksi gjeste ky. PR be man. Hë? Po që ata kështë të thonë fillim atë në fillim para se me nis me fort, tash këtë janë fore be man, këtë Po janë s'ka be insinime. nevojë muzikë me bo si Po sene. pse mos me fol që tash ti për shembull gjysa Kosovës pak Po për për çka muzikë. për çeta na? Po, o man, ata që po thutin e për Amerikë se ata, qëre, çdo, qysh është me një fjallë, çdo publicity i keq, është publicity i mirë. Më do veç ja futa çdo. Është me një farë llafi S'ka publicity të keq. Po, pa më parasysh për çka ti ki me mrri apet se kur ja nisi me fol shumë njerëz për ty reputacioni. Ama unë nuk muj me kuptu që ato ti tash ti unë nuk bëj be skena të këqija veç për më ndal zoni. A din? Se përkraj kur që tonë Po, që po dhe? çdo PR është PR e mirë. Nuk është e vërtetë që kjo. Ki PR dhe Që ki kjo PR. që të fjalë dashta me thonë, çdo PR është PR i mirë. Nuk është. Po jo dhe. Ki PR dhe ki PR të mirë. A din, tash ti Hajde tash ti mshoja dikujt në një S'pe di lypsin, be- një me lypsin rrugë mi mshu shuplak veç me fol këtë për ty. po du me marrë një shembull, po s'pe di kanë me marrë shembull be. A din dikush që një me është zhgly amo flitet për ta në mediat kosovare, shqiptare. Që be ky ma ja ka bo qështu? Kush? Riza? Riza për budallakia që veç me met relevant. Riza, që bile u zhduk që njëri, që që po. njëri sem të niku gjë për na. Amo ai u prek që e ngutçin te logjë ekonomia. Ai ta mena që po thotë, nuk nisin ato çdo pja, është pja është mirë. Po, po, dhe. Nuk mund me thonë ato, se dikush tash ti ti po jen tema nuk je për smirë. Tash në muzikë qysh kur të niqë si farsene pitina atë kështu, tash sa të vërtetë nuk pe di, ama ai le që po fol njerëz për to, po edhe ky vetë kur pi jep që si far argumente, Ama veç pak, man. Po m'del pi huj, sikur që në ma shumë të që ka dëshpru kohë të fundit, një për fytyra publike konën Vedati Stupca, man. Vedauti? Vedauti. Vedauti. Vedauti Stupca, si ka hije në qatë farë Big Brother, shumë ka dalë pi ujit. A, më do këtë aja ko në inscenume, man. Ai u pagu menimi jem. Menimi jem, a? Guxoj me thonë qatë po, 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 po. Po, në borgji ka Klan Kosovës. Për që Jo, e, unë menoj që ai u pagu, veç me hi aty me hallakat, edhe u kone ditë me që ai s'ka hi për me fitu, as nuk mund me fitu. Që veç Klan Kosova e ka shty, i ka dhonë sigurisht pare, man, se ai nuk shkon me hup aty kohë, se koha është pare, por Amo man, e, u pagu për me hi aty. A e kishe bua? E po mënej, Vedati o konë me një, një shumë e kena këshyrë Vedatin si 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 në nëshime e kena po. Ama s'ka bo aty s'kena budas. Po jo be ka bo po do të gjejë se kur thosha po si ka be hije këtina me bo këtë. Nuk e kom përcjell. Pse po lçosh në atë nivelin e tymve? Ti shumë ai ngritu një me nivel. Pse po pse po hash me çata far? Ku ne veç e di që street ja pat bo fort bajat që u pat mënu si më duket pat kajt, as di diçka që ka hi kishe në big veç për me fitu parë se ka nonën e smut. E tani Vedati ka thonë po pse si kallzu? Na shqiptarët jena shumë nimojna. Për dy ditë i kishim mbledh parët. S'ki pas nevojë me ardh këtu. Edhe ja, ja, ne, ja, kne. Ah, po, po, po. Ja nis, njak, njak, njak. Mek, mek, mek. Se di, man, po. Tjetër çka kesh të thonë? Po. Kush tha që e, Richard Mille ka thonë nuk e dina që ka blej muzikën? E kum një bele për në për çto far gazeta. E po çto është çyre tash, edhe çka për ata më duket shumë pak dina për me dhon menim për po, to. Po ne çdo. Na veç muhabet po bëjna, edhe muhabet kafiqa, po. Po. Po jo po s'po du me me një los nëse nuk është ashtu për një me. Se aty na pet po bin kundërshtim me veten që thosha me fol për dikon me qit poshtë edhe me dhon menimi jem. Po qi menimin pse jam fut kur s'di. Na po nimi, na po po dhona menime sipas dhënave të gazetave. E, unë e menoj që ti nëse thirrte Richard Mille me vet a ka blej Tupac-i orët e ti, nuk e di atë kallzojnë man. Se tash ti Amo, okej, okay, me Tupac okay, kështu. Amo, tash më me thonë, nuk kena drejt me dhon informata, edhe po? dallon nëse thonë nuk kena njohuri që kanë ble po, këtë. Po, ku pe dinte që kanë thonë qashtu? Se ty pa din nashta veç thot dikush, po pe kum thirr than jo. Po, po tash po hajde dëshmo atë që ke thirr. Po dy që po thonë që s'është e vërtetë. Edhe tash po bën dy ja? Ky Mervan? Kush? Noizi? Po, okej. Qyre? Tash Noizi dhe gazeta po thonë që është është. Këta që marrin vesh. Cila gazetë ku? Këta që marrin vesh në ora man për me vrejn. Ja be man. E vrejn man. Okej. Mundesh me vrejt, seriozisht mundesh me vrejt. Ai ai Mark Geba man. Ai ai pe, pe helikopterit ta vrejn që është fals. Okej. E Noizi mo ti mirë me çdo sene. Unë e valloj një herë thash kur e pash edhe Noizi pas ka fol që aty diçka, mu më në rem arroke që këta dy më duket e pas kanë bo një kangë bashk, e që tash ti kishe Po thua? penguci me një tjetër me bo PR, edhe tani, a, kangën e qesim, va, Ç'të Ja, be man, s'ma si merr, stila bojnë. s'ma merr Me një menova çashtu. Okej. Po tash ti të shpethu, ai ai me drejtë pas ka pas që për me ora fals. Se më duket këta nuk i kanë punë të mirë. Kush një më prishën. Ju më prishë edhe pse kanë pas muzikë E bashkë. kanë pasur edhe një muzikë bashkë shumë të mirë. Po. Fundit që e kanë qitë, edhe s'u përgjojmë, mo. E A kanë jo, pas a, e një pas kanë fshirë. bit, një bit shumë të fortë e kanë Po. pasën. Amo, nesën. Jo, nasha për çata se ka deklaruar man. Atë më më thonë nasha edhe për çata u kon aty me me avokatën e vet dhe ka thonë çfarë bëjmë, ju bëj më bënë se s'është origjinal kjo, s'ka vlerë. Mhm. Kështu që s'kam nevojë edhe me me Interesant. me doganu ose me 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 deklaru ose Interesant. Ama po, prap po, po më pengojnë që kjo, që kjo pjesa, që kjo pjesa politike po më pengon man, a din, s'pe di vallaj. Nuk nuk A, e tash, O di. kënaqa tash te tash të jam bë kësi fare këtë fare apet zgjedhjet komunale. E pi përcjellë çdo fare debatet. Më ka dal njëri një ditë, ma më do ta qova. A po më dy fjalë se një lidh ke? Katastrofë. Ë, po, kena me Zë, për nonat, ha? Rroba qepse. Çka? I dytë dhe një tjetër një qështu. A, s'di be, a, far komune ke. O man, o do ke që pika fyqit e kanë zë, ai, a vetëm, a vetëm me kanë për këtë hajde çto. E çka be puna që ti asambleista man? Këta që janë një farë shoqënia aty tani nëse kryen zgjedhjet, është një farë, që me thonë, që qa bojnë ata? Kuvendi komunal. Po e që aty tani marrin pjesë në atë farë ku Si kuvendi shtetëror është kuvendi asambleja komunale. Do të thonë tani që aty marrin tani miratime me bo këta me bo ata me zgjedhjen buxhetin e komunës. Do të thonë marrin pare të forta për kur gjë heq. Tash se dia e kanë rrogat e forta, ama e marrin një rrogë të mirë për kur gjë heq, po. Ja, sigurisht. As, tash e tash s'krahaso me rrogat që i marrin ata. Besoj që i marrin në 7 8 900. Ja, nashta po valla, s'po më sigurt. Nashta edhe më marr, apo më marr çaq për kur gjë heq. Rroga mesatare apo thonë 500 tash. Hani hajde thush tash të që mirë e ki, okej, se llogarit tash ashtu. Po, ama marrin rroga të net, për kur gjë heq marrin rroga. E tani, që të, që të bashkëpunojnë me njëni tjetrin, kur gjë japin tender aty, si të bon zgjedhje, janë nisë me kunxhav njëni tjetrin. A, po ma thënë, po ma thënë me këshyrën, se që tash po ja dim, po janë pesë kandidatë edhe po ja luajnë bolën njëni tjetrit fort. A, po, më që ai kish bo ai kryetari i Gilanit, që ai Që ato do, që ato dishta me dalën, fort, fort e ka deklasue. Fort e ka deklasu. Kejt ma ka thy qaj stil. Gjithë menojsha pse s'del dikush me, a din, qështu bash publikisht me mja dhonë goj dikujna. Radiologji, pe cekë edhe një. A e kon? Radiologji, pe cekë edhe një. Fund tha një radiologji. Edhe kë bjen si. Ju më kon, shampon s'kish pos. Ebe, a din me që aty? A din, qëre, edhe mos me pas shampon, nuk është sen që, që, që përmenet se u koni punëtor, nashta që në qatë moment nuk i ka mush, Ama, ose s'ka pas material, ama ti s'on thu. Mungesë argumentave, man. S'ka pas shampon për fëmijë. A din, po, pas me me që si gajle, a din që po thot, kur ta që si... pak se nuk e kallëzove deri në fund për ata që se kanë po. Po për ata që se kanë po, e, e vetë edhe njerë, e, diçka për radiologji, a e ke po shokon gjendja aty, në spitalin komunal aty, ku po ti. Edhe thot edhe njerë, në radiologji, edhe për vetë kandidatin e vetë. Kandidati i vetë kundër kandidati LDK-s, ishke, të ke pojmë konën, edhe ishke mizore, katastrofale, as shampon për dur të fëmijëve s'ka pas me ilatë. Shampon s'ke shke. Ky kthehet tani ky kryetari thot, shumë përgjigje interesante se nuk ka radiologji. Ku je komë ti? Edhe ata që mirë me këto sene i din këto sene. A tani ja ama unë thash kështu për gjendje përgjithësi që shoh. Ah. Po da, ashtu kishte. A di ti kur të thëke mësuesi se apo 7 herë 7? 7 herë 7? 7 herë 7. A di edhe ke, edhe ke me thonë tani, a menova, menova që do para tjetër. Truni tim të i qitet. Koko. Ama di çka është më interesant man, që tash që ke që kjo polemika me Palestinën, kur që që pe njohin tash të shumë shtetet moja që e ka njoh Palestinën si shtet, Franca, Belgjika, Irlanda, Tasha? Anglinë e ka, e ka Britania e Madhe ka njoh Palestinën si shtet tash. Që tasha? Po. Ju në qu kejta se s'kush në rrjedha. Jo, ishin konë më herët, tash nuk ishin konë rrjedha fort. Edhe tash ti ju bëhet këto shtetet e maja për me bë presion Izraelit më shumë e kanë njoftën Palestinën si shtet. Edhe tash kur dole aty që 80% të UN-it pe njofshin Palestinën si shtet. Mm -hmm. Sa përqind e njofin Kosovën? U i Bashkimit Evropian, a? BE-ja? B, jo, Bashkimi Evropian, Bashkimi Kombëtar. Të më thonë UN, që është ke United States. United Nations. Atë që është që mahet në New York? Bravo. United Nations. Do të thonë këtë shtetet e botës, atë. Këtë shtetet që janë 193 po më këtë, a ma shumë, a ma pak, s'po di çto parësisht. Piq aty me ka njoftën 80%. Palestinën. Palestinën si shtet. E Kosovën po thu sa? Sa e kanë më adin? 60. Bravo. Jo, ve. Pasharo po. Kja! 60% më. Ku po du me dalë, she. Pi 2008 si në pavarësi. Mm -hmm. Deri tash te. Po bon 20 vjet. Po bon gati 20 vjet. Edhe e kena kalu pragun e gjysës. 60%. A pe shef me çka hamina, me shampuna të spitaleve ose ndërtime ose që ndërtime, a 60% hanës na kanë njoftën. Politikën e jashtme e kena katastrofë man. Katastrofë e kena, kurkush na merr seriozisht. Edhe dumi më i madh që ja bojna vetvetes është ato që jena tu e luftu njëri tjetrin. Dikush dikush thojke, jo vetëvendosjes knaqni kur t'i shihni këta krajën e luftës në burg. Tani jo të PDK-s. Doni me na shkel neve të Vetëvendosjes, ose a din këtu gjithmonë shko kundër neve, na ju, na të PDK-s, ju të Vetëvendosjes, ata AAK-s, këto thashëm tho. A faktikisht veç domin ato i bo vetvetes man. Po të. Dom është Po, që ta gjithë që po kanë shku konë në kështu. Hagë, dom është për neve man. Gjithë o qështu. Gjithë o konë Ti qështu. nuk mund me thonë në Gjermani me na marr si ose Gjermania ose Anglia ose Spanja. Që Spanja s'na ka njohur për shembull. Se i kanë problemet e veta. Po, po na atë për interesat e veta e kanë bërë, këtë në rregull. Amo ti edhe me dash në Spanja me të njohë si shtet që thot mas pari që ta kryetarët e juve janë të akuzuar për krime lufte. Do të thonë rregulloni një herë çështjet e juve për me mujt na me ju njohë si shtet. Qeverisën po formoni. Që sa muj qeverisën e të mujt me formuar. Po me man çto që te me kena pas shqiptari armikën më të madhe E kena ka pas vetveten. vetveten. E që kjo, atë kur ja nis me bo klik në kry që kjo? Po dhe kur? A atë veta një ditë tash edhe sa ka më shku be çështo, edhe sa. Ej, një, kur pisho me qëto farë zgjidhje komunale, shumë shteti vogël jena për mi po aty 5 vetë të konkuru për Kamenic, man. Kamenic! A blen, sa hektar be i ka me marrë kejt? Apo çata merr mendja, a janë që tash ti, hajde po them 20 deri 25 ose deri në 30 vjeçart në Kosovë. Qa po ta merr mendja, çfarë mentaliteti kanë man? Apo thu kanë mentalitet që ju në rrit pak nashta tu frymzu pe internete, pe botës jashtme edhe me bo një farë pune me kualitete, me përsosshmëri, a din kështu tamam me vullnet, a janë hala po thu që i ka met brez pas brezi që kjo t'ja bëj, t'ja kthej, t'ja Valla, nguri valla. atina të përfitoj. Që kjo po shkon brez pas brez, shofën. Unë e menoj që është të një farë trendi, sidomos këtyve gjeneratëve. Është pak një atë një kësine diskrepancë e madhe 20 deri në 30, ama që ty janë Unë menoj që janë ma shumë manë atë që këshyri me bo punë të mirë edhe më konë mi dhonë zonë më konë ashta ma i meqëm ose ma i suksesshëm se tjetri, pa u munu me shkel e me angul e me asi, po nashta me bashkëpunu, apo kupton? Po që kjo dhe është, që kjo dhe është, man? Pse s'mujna me bashkëpunu? Pse s'mund, për shembull, Malisheva, për shembull, që sa vjet qeverisë për një partie, Fatmir Limës, për shembull. Pse s'mund, për shembull, dikush tjetër që është më i frymzues ose ma është më i zoti be se partia Fatmir Limës e Po janë rrojt fell be man. Ha? Po rrojt fell janë aty. Është shumë shembull i keq. Ma, okay, mirë, ki keq e ki. Jo, shembull i mirë, po putu me Bajnë thonë. një që si që thonë të American swing state, edhe na kena swing komuna për shembull që ndrojnë herë anej herë knej, nuk kanë për shembull, të tash nashta që tash safety ka me pas në Drenasin në kryetar që nuk është i PDK-s. Që sa vjet? Ky për Ramizin po thua? Po, nashta që tash safety i bjen. Se jën konën, sidomos ana Drenicës, vendos PDK edhe PDK man. A din, nuk ka Babë babgjysh. Bo, Qysh dil ka ai? babë babgjysh, edhe kry. A po te kjo te Hojte show një gru që dul? Tha të jetën SBD, SPD-n e kena votu edhe apet kena me votu, edhe pse partia nuk është më të shokon, po. Po. A ti, u merë çudi se menojsha që vesh në Kosovë, Jo, ka jo, edhe qështu. këtu e kanë ama. Ta jetën që Ama ashtu- është një përqindje shumë e vogël që menojnë çashtu këtu në Gjermani. A një përqindje shumë e madhe në Kosovë që menojnë çashtu. E, po mirë e ki qështu. Atë kujtohet më renjoni që kish dalë aty në Prishtinë, se kanë voton ti PDK, se unë jam lojal ndaj partisë. Nuk bëmi ndru partiet aty si Një herë u vendos Po ajo. dhe lojal jam aty. Ja be vlla se gabim. Që grupe me. Vallai gabim je, seriozisht gabim je. Ndroje lirisht, hiç mos u fokuso me një parti. Po hiç mos e çon malak ai që thojke. Ama është be man pak. Është be man pak dyqysh. S'pe di nashta vesh po na lojmë i po qëta njerëz. Ama ai ki po ma qëtu skandalet e njerëzve si të mbrapambetun, pse bej janë ma shumë ka PDK-ja man? Si qizmit ka qëta. Po thua? Po be man, de pi fillimi kanë A din dash. ai që hypke aty, Po, nuk i dojmë shpiju. po, dhe, po, pi fillimi kanë dash Për mi me tavan qitën- hypke me flamur. Pi fillimi kanë dash me qitën çase ai ke vrit man. Me birë të pejës, Klemenkës, man dilke në kamerë, thojke, ke Po, vëdimet ka shkua po, të ai- super, po, ai qorë ke plano ko, ka, man. ka një vujtja kena dhonë, ka një, po, po, që veç qëre, me Ke- qatë deklarat, me qatë deklarat ti Ke po ka ka një zënë, që ka thonë dikush me thonë që ashtu, atë edhe ti për mi animu, me bu halo ma fort i thu, ka një veç e kena dhonë, jo, ka dy a tri. Ke kejt ka një vujtja kena. Tani del ai tjetri aty thot, çysh ke ai? Mm, që pa pa emrin? O. Sami Baba. Që. Ta shkun të naj tjetër, aty a bën me fol, a bën me fol. Ky tjetri. Jo, ka, ka. Dhom të presh, dhe ke babë, babgjysh e kena votu. Hiç, kur mos ma shtroj rrugën asfalt. Unë apet kam i XX raste ka, shumë më duket i qesë me të kajzve, man. Se dhe qesë me të kajzve. Ama, okej, nëse është ashtu, hajde, hajde tash ti po thojna LDK se Vetëvendosje e angazhon njerëz për inati mi qit simpatizues të PDK-s keq. E pse pro PDK-ja s'pe angazhoj ka dikon, dikon mi qit që ta simpatizues e LDK-s Vetëvendosjes e ku pe di unë. Se qatë kohë kur i kanë angazhu që ta mi votu që ta, PDK-ja s'ka pas nevojë për se sene. Se jo kon forcë. Valla man unë apet e kom një bindje që PDK-ja e ka numrin më të madh të njerëzve e, me inteligjencë t'ult që i votojnë. Ua, s'e di çfarë thonë man. E ken e kam një rast, e kam një një koleg punës. Është njeri i shkollum, është njeri i dijshëm, është njeri që ja kap logjikën, është njeri hajgarexhi, domethënë është kështu, shumë është frajer njeri, a me vet ai është kom gul PDK. Mm -hmm. E nuk e kuptoj pse. A në interesa pas ka bro? Po jo, nuk e ka interesi, man. Po be, najfar. Jo, jo, hiç. Najfar nën asambleisti. A do menoj, atë që do të më kon, amo jo, s'ka hiç. Amo kështu hiç s'ma atë, logjika s'ma rrok, për shembull thom, po be kështu ne kanë bu kështu këto. Po mo, edhe edhe këta këtu tjerë kanë, edhe s'ka faj. Se këtë kanë bu man, edhe LDK kanë bu. Se çfarë man? Okej, okay, o man. Këtu ne LDK-ja ja kanë majt vetës si intelektual. Intelektual, po. edhe i kanë këshy me një bisht syni këta të PDK-s kështu. Mm -hmm. Edhe kështu, jo, edhe pak si tegërin, e mm -hmm. A faktikisht ma bërlloga se qëta të LDK-s nuk o kon asnjëri. Se këta edhe të kanë vjedhë, edhe ja kanë majt vetës që ja nuk vjedh, ama kanë vjedhë kështu zotniçki. A PDK-ja bile ka vjedhë ashiqare. Për shembull, po PDK-ja e çaj kryezi, për shembull kryetari i Prizrenit. Marak e ki me përmend çet emër. Eqremi na? Po, po s'është emër interesant. Eqremi ka biografi një ditë për çfarë ka rrik për zyret vetë me 1000 euro. Çka ka bo? Ka rrik për zyre për me 1000 euro, për kurgjë hiç man, për kurgjë hiç. Për për kosmetik. Ku mos më rrok më çapraz gojës? Tani Vetëvendosja kënena shitet që na jena për popullin, unë s'po them që janë keq ashtu, po edhe shumë bërlloga keni në parti. Po, edhe pak pak kanë njerë shumë radikal. A din pak tej mase. Po, radikal edhe hiç si din drejtat e veta. Mm. A din, vishton, ç'të po ja bojnë ama kërkas me kushtetutës e kështu, hiç kërkas po. Veç menojnë që qashtu është mirë. Po, këta menojnë që qashtu është mirë, edhe, edhe kanë fitu Vetëvendosja edhe farë bindje që na çka thojna mirë është. Mm -hmm. Po s'është ashtu, kërkas jeni as jo man. Që 4 vjet qeverisje 60% i kena që na njohin shtetin. Sen, kurgjë s'është kjo. Po nëse be apet kjo çash nuk është me rëndësi man. Jo, është me rëndësi man. Jo, nëse e çon ti vend, çore ngom. Ti dush me punu, me çu vendin te para. Kur të çon vendin te para, po ato vijnë automatikisht. Qysh e çon vendin te para? Qysh qysh po do mi bind tash ti tjerë? Qysh e çon vendin te para? Me investime man. Me punë. Me punë edhe investime. Ti investimi dush me marr për jashtë, dush me gjetën njerëz që investojnë shtetin tënd. Firmat mëdha që investojnë shtetin tënd. Qështu nuk investon kërkush. Që, unë e menoj man dush me ja nis pej poshtit. Tash ti, ti, ti ngllon pak si, si rën, ama ti pa ja nis man çdo kun mi njek, po tash ti normal që s'mund ti me angazhu njerëz mi njek çdo sene. Ama sa sa biznese për mani një që kurbe ose nuk pagujnë kur qysh taksa, Ja kanë ja kanë shti pak tash valla. Po ja kanë shti pak ama do të ma shumë man. Po, po çtu ja nis. Po çtu funksionon shteti. Po çtu po de, po po de. Ti çfarë do të ja nis? Po ama a kanë edhe këta faja? Kush? Firma. Pse më ja thynë, pse më ja thynë qatina kryetar se qatina se atina më ja më ja thynë rroj. Se ata e kanë fituar bindje, e kanë fituar bindje që vjedhin paret më. Pa e hek po, korrupsionin ti pi shtetit, pa e hek pa e zhdukën. Se për më Shqipënia, çka ka bo Shqipënia? Shteti i parë në botë është që ka shti AI për me dhonë tendere. Po për më mdo kjo veç show. Po ani dhe bile po mundohen diçka me bo e? Show. Ani dhe show. Edi Rama e ka marak të inteligjencën artificiale. A i ke pa kur i kam rrjedh ata në Shqipëni? I ka shu 20 minuta video aty tu i bo këta kryeshtetasit si beba, qa u konë? Po, ja ka qenë. Ai dikun aty këtu ja theke, ama shumica pak kanë si të prekt, ja koqe po lu me neve. Ba, na, do me thonë, na thire, me arë me lujtë koqe me neve. Aty, aty të dale Edi Rama, aty, aty në komë, di këtë rënë. Lak. A dhe, a e po, kemi kështë ke fytyrë kështë, e, a forta puna. Kejtë, si ti o të do. E, po, ma, pa heken, pa hek korrupsioni, pi, pi, pi shteti, pi rrojë, ti kra, edhe, edhe, taksa paguesi nuk, bes, nuk beson me mo? Pse me ta thyn ty rrojë, pi atë vetë vetës? O puna fell këto. O fell, shumë është fell ma, se qëre, ti tash ti, po thom, e kini kafiq. Po. Edhe ti nuk llogarit me pagu tatim. Se s'ki diçka, diçka, diçka po, pagun ama. Tash ti, për me pagut, jo, jo, kështu, jo diçka, diçka, po full. O man, a, a këtu s'ta pagun kafiqat full. Po, okej, okay, ngo, po veç për marrë si shembull. Ti tash ti po dush me pagu full. Po. Edhe pe vren që nuk po ta qet lapsi qashtu. Tash ti ç'a dush me bu? Dush me hyp. Kostot, ë Çmimet. çmime dush me Po. hyp. Tash ti vjen ai kujshi aty që ku pe di unë vjen për të pin kafe që aty. Edhe thot, jo be, shpi hyp aty, çka shma hypa? Jo, po s'pas në llogari më me da me pi kafe, pe pin në shtëpi. E tash ti ai ka ma pak myshteri, se pju do këtë shtrejt, edhe më shel. Po. Tash ti ai qa me bo? A din, Kena ma pak kafiqa. bravo, qështu do me dalë. E kena ma një farë, një farë, një farë standarde në Kosovë, që du të me kalu shumë vjet derisa të amortizohet që kjo, që me mujt çdo biznes me pagu tatim, se nuk jam be, që me thonë, nuk jam ty i sha bizneset pse s'po paguni tatim. Po edhe ata e kanë, nuk kanë rrugdalje tjetër, se nuk mbijetojnë ndryshe. E tash ti për me mbijetu edhe me pagu tatim do të më hyp çmimet. Po kur po hyp çmimet s'po t'i blen kërkush. A din, tash apet po kthehemi te kafiqi man. E kena një farë standardi man. Kur kon ben në botë man, kur kon në botë nuk e ki si lifestyle 18 orë në ditë më kon kafiqi full haven. A din, në Itali, qëre, qëto e kena pak për italianëve, a din qëto farë, e, kafe, macchiato, espresso. Në Itali, unë kur jam kon, bile hotelin e kom pas që aty, dilsha poshtë në rrugë aty, një farë rrugë me kaldërma, një duvar i gatë me asi, a din asi si garazha që janë që mshelin, kështu dhe ke mshelin, thosha i bëno farë veni deket ku ka këto. A din, pse ma qitë ka aty, kur hinë, a din, shumë location i mire, i hotelit e sene, Sa kur ke dola, ora? kur dola, kitë soft, ora 2, 3, po kur edhe kur jam kthy, ora 6, halo kur gjo. Ku mi mu la, me dal apet. Kur jam la, kur kum dal jashtë, man, veç kum qelat farë derë me dal jashtë, thash që jam Full. ku do, full, a, u, muzika, keta tu tu pi sene tu asi. Thash, hebe nonën, qëtu se dita, tanë ditën se dita, kitë mshel, kitë aty me spray aty, u do këtë fukarahane, a din. Ë? Kur era ma vonë, veç i kanë qelë aty garazh da verë, dole aty veni luks, qia nonën. E qëtu po du me thonë që kur ku në botë nuk funksionon që kjo tanë ditën me pas e shmekera, e kamariera, e kafiqa, e fulle, jo, jo, femna aty, jo këtu. Është aty, është pak veni i punës, edhe është pak veni i të Po, festumës. ani man, kina po menoj, e shijojna jetën be? Po e shijojna jetën, po për me hec, që folëm deri tash, për me hec pak shtejt, a din, Po, janë ani, ai të nashta ka, standarde. ai nashta ka punu 8 orë tash. Unë s'po tham i mshel këtë mos me pi kafe ditën. Po. Ama ti ai ke vërejt që keq ta çtu ku janë kafiqe, a janë asi, nuk janë kafiqe që me pi kafe man, se edhe këtu ki kafiqe që shkon veç pin kafe, ose shkon në furrë pin një kafe, ku be di unë. Ama nuk janë asi, e, ku pe di unë 200.000 euro investim mu kon kafiqi ma i qartë me gur, me drita, me leda, ku pe di unë. E që ata tanë ditën qele, tanë ditën me pas puna, po kupton? S'po thon për kafiqe normal që shkon njëri e pin një kafe, Okej man, ket, si në këtë botën. po të kuptoj. Pse po thotë me hyp çmimin pak në ta hypin, se 50 cent do kon tepër li për çat kafe që e ke piti që aty. Po s'është moti më. Po s'është më të vesh Pa dhe që tash o lirë. A pe tash është li për çat kafe që pe pin që aty ti. Në fakt nuk është lirë, man. I lirë është. Po sa është rroga be, man? O man, çfarë kafe pe pin? A di çfarë kualitetit kafe si të pi që aty ti? Po be, man, po nëse e zbërthen qatë çmim në rrugë, vaki njëjtë si këtu i bjen. Jo se edhe kafe, jo be man, nuk Man, veç pak. A po thënë rroga mesatare 500? Po. Sa është një kafe? 1.20? Një? Një, deri një gjys. Në Prishtinë ma shumë. Okej. Okay. Ke pen. Hajde, apo thonë një e gjysë, pra. Po, se edhe në Prishtinë do është rroga mesatare 500, nuk e di është ke Kosovën. Ë 500 rroga, 1 euro gjysë kafja. Sa është tu kafja? 3, 3 e gjysë, 4? 4. Po. E sa është rroga? Mesatare? Jo, Me se di. orë shkon këtu, me orë. Po, apet duhet me pas një rrogë mesatare. Po me orë, ti nuk atë ças orë sa pagu nuk i kotrum këtu. Po, ani dhe, po, o, man, 40 orë janë, Ka 15 euro llogarit, po bjen 1300 400 500 euro kështu. mesatare. Po, Hajde, po thonë 1500 ku ka mesatare. po. Sa bi bjen? 1500 është 3 herë më e madhe rroga mesatare se në Kosovë. Po se Po. E sa ku ka kafja pra? A bi bjen njëjtë 3 herë më e madhe? po be loç veç pak. Ama ti thok që 4 euro asi kafe që i nxjerr pi automatit. A e veç ta lçon tang, e shnin aty atë farë filxhonin edhe kryen punët e veta tjera, derisa shkon me vet. Kosovë, Jo, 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 jo. Jo, man, çata automate i kanë edhe këtu që pin kafe 3-4 euro. Këtu në furrë po tham i ki 4 euro. Të kësi, Jo, be man edhe kështu i ki. ata që ta përgatitin kështu si far barista, mos e vetëm te McDonald's me shku aty. Po s'po thom të të McDonald's, te McDonald's një euro man e ki. Ja, po okej, apo po mendoj kësi taman, macchiato që shem në Kosovë Po, ti, atë ja, 3-4 euro. Ja, 5 euro kushton. Një euro më shtrejt. Ne pagu servisin. Okej. Ama pe qasi automata e man. Po, Me hajde. dozera me. Me do, okej, ama Me thik gjonat në ja zejt, pagu nalt. po, ja pagu servisin që aty në tani. Po në rregull, apet po thom që nuk është lirë. Po Nuk është lirë kafja në Kosovë. Për me marrë qa standard. Apo kupton? Çto Okej. okay. me thonë man, çto kush e ka Okej, po rrugën kuptoj tash që mesatare 1500 euro që në Gjermani, nuk del mi pi 3-4 kafe në ditje, se bëhen 20 euro kafe. Po. Ama edhe në Kosovë nëse i pen 3-4 ditë, po bëhet 5 euro ditë pe harxhon veç kafe, pa cigare. pa cigare. Apo kupton, nuk është lirë, po e kena lifestyle-in që ashtu. E për çata po du me thonë që nëse i hin pak si në palë, atë me marr pak, si di me pas edhe lezet pak me pini kafe. E jo mi pika 3 a 4 në ditë dy qysh po s'po kja sa me Nes fol. na në Kosovë nuk dohemi për shkak kafës, po dohemi për shkak rrethit shoqërisë. Në rregull, Rrethit ama social. A din po du me thonë, është lifestyle në Kosovë që problema mi hi që saj pe rrojës mi hi puna Jo, jo, atë në harroje. Atë në harroje. Është, për çata po them që është shumë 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 punë ka në Kosovë. Edhe i pari jam që kur të bëhet mirë kam u kthy me gjithë qef. Okej. Vazhdo, pas këtë temë tjetër. Po, më Hajde. ka- më ka ndodhur diçka. Ho! Desha me të vetë gjysh që reagu të qëtë rast. Sa o kena ku mos ta E zgod. kena edhe pak, e kena edhe pak. A, 3-4 minuta, për mu bo një orë. Ë, Në kom në një restoran me hongër bok me familje, kështu. Edhe, atë farë pronarin e njoh pak a shumë, Pak a shumë. njihmi kështu pak. Edhe po që bonëm një cek mirë, edhe A pas një si të fol me, e, ej, ale kështu, me gjeste. Po. Edhe po veta në fund tha, ej, çfarë po doni me pi diçka për shtëpisë? Thash, jo, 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 diçka për shtëpisë, për pi. Thash, po, po, po marr një espresso gjatë. Edhe ai ish kolega i punës tema? Jo. Edhe diçka edhe gruaja diçka pa mor edhe diçka fëmia, edhe okej, okay, tha çtash të vjen edhe se në vend. A nuk e pruni man. Edhe se pak e gugje. Oh shit, e pas ka pas me logojen. Tash është problemi në qatë rast. A thu, më falme, qatë kafe, a je ai tipi që i thua, po ma bjen qatë kafe pa pare, a? A ngushtohesh? Ue. Se të gjysh të e, pra se jam për i kafe ku ka ka? Keni farë situate ku thash, okej, Për si sa e thërëm telefon, man, ta jep zgjidhjen. Ti u dash mu qu në kom, a je kon WC alo? ju. U dash mi thonë, hej, WC e pe- ose që të ne bjen kovësh as po shkoj një herë në WC. A, me shku një herë në WC. Që aty pak ja. Që kjo kërë Ma dhe, a ti kishte si për mas lisa, mi si, hej, qysh me të? Ha? Ose, jo si direkt. kalon mi thonë gruaj, që, si të atim, që të them net ma lojnë kafën, atë kur vi që tash. Jo, ti po ja lërëm problemin grujes. Zakonisht e bëj qështë. Ja, nuk do të ti si. Ja, që kjo ka një farë situatë që bash kisha pas qef me ditë. Ose atin çohesh në komë dhe thu fëmijëve, hej, shuni se o gjithash ka met me na pru kafet. Edhe hiç, ha? Ja, se punë man. Fënde fagujta cekin, faleminderit natën e mirë, natën e mirë, edhe kush e kërkojna. Ue, as kërkoj falje as kur gjas. Jo, po se ka, a tash jo po këshe ka prua ajo. dhe. Pa në mja pas momenti që ti kishte thonë, as ti ka prua, ue, ue Edison, as ja, Po, aty ta kish bëni farë Kejta i van, gjesti do të me aty. qiqi, thonë. Ta kish bëni farë gjesti, kishte thonë hajde na far. Li, li, li. Hajde hajde li hajde. hajde. Shumë ke situate Allah, kjo. veç e pas ka pas me la gojën. Ah, unë do ka pas me logoj me në fund moni. Ka menu që ti e mushë tash që Ha? tu, ja, s'moj, faleminderit shumë. Në ty bëna be qia. Edhe shka, po, faktikisht edhe kom pague, edhe lash një bakshish të mirë me nona, që mjeri merr dhe i nati për bakshish për familje. Që- Mos i kilon pak, man. A na shte kom lënë edhe pak. A ti që na boni aja aty në Oktoberfest? Hë? Guq be man, nuk ish... Para menon në 5 sa boj, se di ja ki po video. Në 5 sa boj kur i qelin ato dyrt. Po, e kom pa që gjumë aty, po. Ka, me miliona, miliona, shumë. Me mija. Si ki kozaku ma lajki po, kitë ma then kur ti bje pishman fjalët veta. Mu kush ma ka bo kështu? Kem pas një më ka marrë peng. Shpe kejt ma then që aty kur thot diçka dhe tani kthehet. Nejse dhe një herë po aty. Hajde, ku që E, farë guqe man aty, çfarë njerëz. Tu hi me turma, s'kish ka zven. Edhe hinëm dyqysh me një farë veni, aty s'ka, aty s'ka, aty s'ka, dikur mi nxehine me një ven. E tha të vetmin ven që më mja bo, tha në komo që aty nga, nga të muzikës. Po shkora që aty bile, hajde pe pim ka një edhe këshyrëm. Kur na çaj aty, na pru një birra dhe e, një dost i tha, tha, a mund be tani me na gjej dikun? Po, 77 euro, 5, 5 birra, ka një litër. Edhe kjo ka thonë 80. Mm -hmm. Edhe ka thonë, a mund be me na gjet në i vend tani ku mu ul? Ka marrë e farë rrocome. Ai ka më tha, me 3 euro pak shesh po më shtin tash me të lypën e tavolinë, po vallaj. Edhe bëj kështu. Më dënë kështu. Qella, dhe në kejtë në rregull jena, ama mos luj koq. Kejtë ma ka i këtu në Me 3 euro pak shesh të dosh më kështu më... Po, me tre, shumë pak po bak shesh më dhoti unë tash me gjetë tavolinë ty. Tash me hyp. Ai, ai. A thash mos gabo mi dhonë ma shumë se ky fore e ka, ky apet në fund fundit thot, s'po ka vallai, s'kam ç'a bëj. Po po, po, ja, pi fillim. Po shko më rrot zonë sa ver. E po sa ta ti pas ke dhon pak. Pyetje desha me ta bua. Cilin qytet shqiptar me pas mujt me zgjedhën, kishe jetu me qef. Po nuk e di vallai man. Nuk e di se si kum provu këtë që me thonë. A unë se të kishe unë tash më mëdhe kështu të kishte tërhekën. Në Prizren jo valla mas aty ke Turqeli. Ti po dosh me ditë edhe turqishtën. Po. Për me hecë të para. Nëse shqiptar thash, nuk po them po s'po konfuzona për Kosovë, shqiptar. Ah, Tiranë. Në Tiranë ma kishte. Se harrova me thonë përveç Tiranës. e, p, në Berat. E i kuna? Kështu thonë, ta. A ki e? Jo, s'më kona, po kisha pas qef me shkue. Edhe kështu, më do Me jetua? Po. Po thua lo pa u kuna? Po e kom po në foto, bol. Qyteti i njëmi dritare. A një për qyteti kisha marrë. Jo, e, pa pet bashkë me jetu, me jetu, s'pe di valla. Ama më ka pëlqy shumë. Po, okej. Okay. Beratja? Po. Okej. Okay. Ja, në nështë kisha, kisha thonë Tiranë. Jo, Tiranë, po se po, man. Tiranë, po se po. Të ke bloku. Po, valla. Durrës. Ja, kja ke qinë, unë të rrota e kuqe aty. E ti ku? A, në Berat, o ti, ja. Po, unë Berat kisha thonë ty, kështu. Pa u konkur. A, pa u konkur, a, pa s'pe bje hiq. Në Gjirokastër, man, ti. Edhe me pas thonë tash Ferizaj, Ferizaj po thonë ka hecën. Nuk e po thonë ka hecën. Prishtinë, valla man, hiç ma thën Prishtina. Ti një me ki jetu bile aty. Hiç nuk ma thën. Ama moti ku është, man. A kem be man? Që tash kur kem pushime? U, po unë me. A kem? Qashtu? Gugj be man. A dhe gugj. Edhe... Nëse edhe në Tiranë nuk është so gugj. Po be man, ama është një farë gugje simpatike është. Me dill. Me dill. Ama aty apo be, hiç me, adi kur farë koordinim, lesh me shkoj ke, lesh shkoj ke. Mm. Hiç mos me ta thy, bash hiç mos me ta thy. Me pas kerr ngulesh, mos me pas kerr larg senet. Hiç me bicikël harroj se qiet nona të shkel naj kerr aty ose naj sen. Me me trotinet aty mo ata fëmijë është me trotinet ajo bo mo Shumë e rrezikshme që ato valla. Ky Rama shkon ti bllokon rrugë kryesore ti bën sheshe, thu ti çaq nevojë kish me pas për sheshin aty. Lesh babo. Qërën tash se di ide, çfarë ideje ka pas aty, ama kështu Nashta bash keq se ka pas me man. Unë tash pe di që shumë njerëzve ju ka bu problem që ajo. Ama nashta u ko nevoja be. Okej, be man, ama e ka blloku, e ka blloku një damar kryesor pa e shlirue. Se ke po, okej, ama edhe Amsterdami man pe morëm shembull. Okej, ama ata që kanë bërë alternativën. Po, a? Ama ty farë alternative bicikla. Po para parasysh e kam shek kebe ty më thon. Po. Alo ma keq. Ama ky e ka blloku një sen kryesor dhe s'ka menu për alternativë hiç. Të vi që ke bu ma guq, kush e s'ke bu? Po një be, po nashta është qëllimi që aty që nashta s'kini be kejt nevoj për kerre? Po, po be man. Prishtinalia. E po të, të është apet po kthehemi te kanuni, man, okay, okay. te lifestyle. Qysh e paramenon ti një Prishtinali tipik, man? S'kom pas qash punë me ta. Jo, për me qysh e paramenon Prishtinali tipik? Jo si kilimi një, Po, s'pe di, vallaj. Nja me dur në xhep ato ngër fare man. Pse? Ta e ke po për ato shitoret, butikat aty, e ke po git dur në xhep ato dalin kështu që aty jashtë, non stop që aty femra. E po thu që ajo Prishtinali tipika? Mu që ata që tu që ta më krye nuk kam vetë. Unë s'besoj që Prishtinali. Ata nuk janë as nuk janë Prishtinali, ata ata këto hajvalisa që të po, rreth janë amo. Që ata si të mendoj për Prishtinën i paramendoj që ta tipe. Janë të Besianës. Besianës. E është një vend që nuk e di as ku i bjen, a? Po du jeva, mano Besianë më duket. Për me kia? Vallaj, është pak marrë tash na të diskutu që thu, ama. Më duket Besiana po du jeva. Besianës. Hiç nuk e di ku i bige, a? Qysh ti as e ki ditë atëre ky që e kënojke Po ku i bjen? Sabri Fejzullahu Po ku i bjen Besiana? Po du jevë dhe? Amo është është sikur shpjegon. O emri, emën o man. A është Podujeva? Po dhe? A i sigurt? 70%. E Llap? Ue. E më duket Llapit i thojnë Llap. Ama me, me, me lë, Lap. Lap, i Llapit jam. E, më duket edhe kjo ka një si emri modern, ama. Jo, më më duket, sikur me thonë për shembull i Rrafshit Dukagjin ose i Drenicës jam. E Drenica tani dohet vena vena, edhe ko Skënderaj, Drenas. Po. Qëtu, e me thonë i Llapit ki Podujevë, Besianë, më duket që atë hynë në qatë farë. Kërka si në më duket. Ha? Më duket që si në kërka. Ose sikur me thonë Rrafshi Dukagjini që hinë tani e Peja e... Nuk e di. Ose jena të ja lull, kështu me të madhe. Ama që kjo Besian po do jep më duket pak. Okej, okej. Hej, na erdhi koha. Po, a? Po. A s'kina i pyetje në i sen, a? A të bona më në pyetje? Qa e pyetje, a? Hajde ti bëni një pyetje pra? A, që më ronë men. A. E, a i ki lexu komentet? Po? A, po që Çka? Kejt thanë, kur s'kena një që unë e Ben Gjopi. Kejt! Dy vetë thanë! Me çka dush lidh me që katër jam konë. Okej. Ti s'din as, ti s'din as mi lexu komentet. Në ashtu. Ti, ti, ti lexove që ato që ti qet. Ti shmi edhe do mi këshyr që Ai s'ti ke qet. vritën kur trush taze, që shkruash, si si zhugana. Si, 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 qen. Dhe që shumë ja kom përzi. E që me thonë që më rru. Kanë kanë shkruar do femna. Çka? Do, atë që më që si edhe unë si kozak. I bole do, po një, kallabllaka. një, një. E, ka lyp numrin tënd. Ka mundësi numrin e qorrit. e, jo, thanë për mu për e, me fol për qa kemër, e? Ah, po, për pat, patriarkatin. Patriarkatin? Po. Se e kish pas një farë përshtypje që ti je kogja një farë. A din, je kështu liberal, ama je edhe edhe në pak si në të vjetrën. Po. A din, e ki ata farë. Shumë është e vërtetë. E i shkon interesant ti mu përgatit për patriarkatin për herën e ardhshme. Po. Do ta bëj. Qysh, a me, a me, me vazhdu patriarkatin, a me hekën patriarkatin? A është se një mirë, a është se një keq? Dushmja si të mira, si të qijat. Po për ju. Temën, jo, do Edhe po do me krahasu pak. të do të Çka është mirë, çka s'është mirë. Sipas meje gjithçka është mirë. Po çata kështu thonë, sipas sipas teje bën. Ama muno pak më konë neutral, a din jo veç Jo, jo, jo. Kjo po tha, a, a, nëse u nis për minimi temën e kam e nis minimin tem pra. Qysh menoj unë për patriarkatin? A di çka qysh dush bën ja. Okej. Veç çështu për patriarkatin. Që dura. Që dora, Jo, jo mu ti- po asaj. Aj. A unë, unë jam si foli femra. Si foli për dore. Ë, A e kiti ndaj pyetje për mua? jo një obligim e kam. Hmm. E kjo u basin man, qysh, hon. Oh, do ta më bëni kafshë ashtu? Po. A i ke lexu komentet? Se të më po. Njëri e tha gugutkën. Po dhe një tjetër me ka thonë diçka, pas më kujtoj ka. Çka është dallimi i gugutkës me gullubin? Gugutka më duket mund mi ushtru me fluturu aty dhe më të kthy Edhe në kjo, gugutka është një fjalë që shumë e du. Ti që bësh... Osht si emri i Pokemonit be man? A din, mi janon emrin qysh të bën. Po, bravo, ku bravo, qysh bën gugutka? Si Pokemonat emrin e vet tan. Ose huti. Huti. Hu, hu, hu. Që thoshin për këtyve, do huta natën që bojnë? Shpend keq. Shpend keq. Atë kujtoj që thëshin me ty shpend keq me të bu për mi... O si thojnë shpend keq, o ti. Po. Shpend keq. Kafsha keq edhe shpend keq. O, Kafsha keq. kafsha keq. Kafsha keq. Që, që kjo sa interesant, Edhe peshka qen për shembull, kjo është një një, një emër dyqysh. Peshka dhe qen. Sa interesant, a? Ama mu, mu ma thejnë, do, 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 do të thyme ose do fjalë të vjetra që apet, edhe pse mund vjetër e pleq, apet i kanë, që ato fjalë i kanë ditë. Që për shembull kafsha keq. Kjo është, ka që një farë, një farë e fyme e moçme, man. Po. E atëherë me thonë, kafsha, a din qysh s'u me ndru. Po. Po mirë. Po dhe? U, kafsha keqi. Ka pas edhe sejsoze. Sejsos, ko. Deri vonë se, alo, alo, se di që Alo se di që ose sejsoze. Sejsoze, gjysh si si idiot i vjen. Sejsozi njerë. Besharete. Besharete, efekteve, Që ti tutin qafkat. po. Far, far në çmimi me thonë Ama që për besharet. shembull edhe qafk. Çau, çau, që po, qafk. Sorra. Sorra! e, po, edhe këta pas kanë thonë me bo T-Rexin. T-Rexin edhe Gugutkën. Nuk është kafsh T-Rexi. Çka është, ai? Ai është dinozaur. A s'është ka, a s'është kafsha keq aja? Nuk është kafsha keq. Ai nuk ekziston, nuk e di çysh bën. Nëse ka bu, edhe kejt, ai ke pa që dalin çta far dinozaura nëpër filma, si si të rrezikshëm, si Nashta se Nashta boll burrat mirë janë konë. Ku do të nashta kon djalosha? Nashta me, me pas dit mi, mi, mi zbut, aty çfarë punë agrare kishin kryer. Nashta kanë kry këto punë agrare. T-Rexi me bisht aty ta kish livruar. A din çysh mund jase me dur çka që ka. T-Rexi man paramno e kishe bu kështu të shtëpisë. I kishe shti me ti me ti me ti vnu postavat man. Po s'mund me ti vnu postavat. S'mund, ai ai çiçani. Çysh ti shkun ai? Jo, mi shku në tjetër çka, po mi vnu, qysh edhe do të me atje në qoshë Gojën tani. na aty Tani i del bishti man i qenonën lusterit, lesh bëhet kej. Hajde cilën me ta bue. Ta ikmi gajle. Gugutkën për një 10 sekonda. Ja, pse kajt Që ashtu shkrujti? Okej, Pse për 10 lidhesh? sekonda edhe Veç pak, për çka na lidh? Ah, për ne bën gjap. Ah, ne ne bën gjap, fajke. Pe ja bojna kështu, pra unë e bëj gugutkën, e ti tani ka da ka dole nol episodin. Po, a? Çka që ftofta? Hajde. Se di, se edhe në që tash ato momente që i bi pishmon që i kum bu që i kum ikse. Shumë fort. Ha që unë pianisti, ti tani të ashtu qysh thotë pe ja bojna. Shh, shh. Që këtë është? Pe tuti gugutkën. Me asë elastike. A ki kuptu me man, ku edhe këti respektoj hobit edhe qefet e njerëzve. Veç me majt gulluba man, edhe mi ushtru me të fluturu edhe me të kthy në vend. Kur njëcën kuptu. Që do... Në thes. Çka Edhe tu çka, bo? pe ushtrojshe, pe hypke vlera, pe sheqe me fitim, edhe çka? A më kush ta blejnë që ato tani, edhe dush be Po, begi a hobi. maraklia e blen. Po më begi Po hobi. vaj çka bën me to? S'ki sen, si e ko peshk me majtën, sen s'ki tina. Gjonë për shembull nuk i kuptu këtë njerë kush ishin njerëz në peshkim. Këtë e lidhojnë thonë, a që tu i qetëson trut. Hiç se kuptoj qysh. Është, është, është. A mos është... Po. A din tani me kohë ja kom nis me kuptu që po pe nashta nashta i lëshon mend dikon edhe veç a din që ty thellësohesh në mendime ku pe dione. Ama çka me kolluba man ti, po dush më koni koncentruar. E ki Hiç ja ujin. kuptoj atë farë. E ki sportin, e ki malet. Që e që të thëmë? Kollubat me këshirë të bësh. Ali mo kur e shif që një të arsin si parabol kështu. Ata bëjshin vetë vrasje man. Ky të mundu me nga me pështu e qi ja nona S'ka si bo vetë vrasje ma po ku gugjat në tela aty, e ka, e ka çpu. si kamikazja. 80 volt aty e ka qitë për tokë. Ku? Okej, në përshëndes për qitashtit. Qështu? Shihemi një javën Fjalët e tjetër. fundit nga ndimit, para se të shndrohet në gugut. Ama ti më koni mirë, duhesh edhe me hyp këtu ma. me bo si gugut, se s'më pëlqej du po tu të përzona. Tash në të bosit gjestit killta. A, mo, bast, jo, bast. Shkon ka. Bash. U qu. U që Godzilla. Qka po dojm, na po thojm, e qka stojnë as thojm, edhe me na shon ju dojm.